Ka qenë i fundi demokrat para erës Rama në krye të Bashkisë së Tiranës dhe sot pas 11 vitesh analizon kryeqytetin në drejtimin Basha. Ish-kryebashkiaku i Tiranës Albert Brojka në një intervistë për Ora News deklaron se projekti për sheshin Skënderbej mund të ndryshoj pasi punimet në këtë shesh po kryhen pa leje. Sipas tij, ish-kryebashkiaku Rama ka marrë vetëm lejen e Këshillit të Rregullimit të Territorit të Tiranës për punimet nën tokë, por për projektin e sheshit duhet edhe leja e Këshillit të Rregullimit të Territorit të Republikës së Shqipërisë. Në sheshin e Tiranës punohet pa leje ndërtim. Unë jam informuar se aty ka një studim të miratorë, nga Këshilli i Rregullimit të Territorit të Tiranës, po jo të miratorë nga Këshilli i Rregullimit të Territorit të Shqipërisë. Dhe nëse s'është miratorë nga Këshilli i Madh, aty është njësoj sikur të punohet pa leje ndërtim. Është lejuar që Zoti Rama të kryen të punimet vetëm për nën tokën dhe pastaj do të punojë, domethënë me një leje ndërtimi ose më mirë themi me një studim të miratuar. Në këtë kuadër Zoti Basha mund të ndërhyjë atë studim, të bëjë rregullimet përkatëse, sugjerimet përkatëse, vërejtjet përkatëse, pasi nuk është akoma një studim i ligjëruar. Brojka thotë se për të mbajtur premtimin për të dhënë hipotekat, Lulzim Basha duhet të ngrejë fillimisht Këshillin e Rregullimit të Territorit të Tiranës për të analizuar se çfarë pengon hipotekimin e objekteve. Nëse hipoteka nuk ka arritur të hipotekojë mjaft objekte që mund të kenë pasur leje ndërtimi, arsye kryesore ka qenë se nuk kanë pasur leje shfrytëzimi. Ama nëse ka konflikte, ka leje ndërtimi apo s'ka leje shfrytëzimi, atëherë takon Zotit Bash të ngrejë një grup pune më njëherë dhe të marrë të gjitha objektet, të cilat qëndrojnë në hipotekë për një arsye apo një tjetër, përse qëndrojnë në hipotekë dhe përse si hipotekohen këta prona. Ish-kryebashkiaku Brojka deklaron se për Lulzim Bashën tri janë sfidat emergjente: ulja e taksave për biznesin, ndërtimi i unazës së madhe dhe zgjatimi i bulevardit nga stacioni i trenit deri tek bregu i lumit.